Mirë mbrëma. Faleminderit shumë që morët mundin të vini direkt tu. Duke qenë se sot vazhdojmë me lëvrimin e një sasie tjetër nga kompania Pfizer, por besoj që është e rëndësishme që të shpjegojmë ecurin e kësaj situate, sepse fillimisht mbritën 1170 doza, sot mbrin 7020 doza dhe sipas skedulit të ri të dhënë nga kompania pas ati momentit përgjithshëm blokimi për gjithë Europën, dhe të vazhdojmë në javën vijim për të përmbyllur brënda marsit të gjitha ato dozat cilat i kemi deklaruar fillimisht dhe për të vazhduar pastaj më tutje në prill dhe në maj e më radhë. Ajo që është e rëndësishme të shpjegohet për të kuptuar qartë të gjithë qytetarët që me drejt e presin me padurim vaksinën, është se në ndërkohë ne jemi intensivisht në komunikim për të arritur një marrëveshje me AstraZeneca dhe si që kam thënë, komunikimet janë në disa rafshe, përveç rafshit të komunikimit drejt për drejt me kompanit, komunikimet zhvillohen edhe me shtetet tjera. Sot ne kemi marrë një konfirmim me shkrim nga një shtet mik për 360.000 doza të vaksinës AstraZeneca, që gjithmonë si pas këti komunikimi do të fillojnë të livrohen në muajnë prill, por po jap këtë si informacion pa dashur të konfirmoj asgjë përderisa nuk kemi firmosur dhe nuk kemi vullosur marrëveshjen, sepse në një situatë si kjo që ndryshon çdo ditë, çdo fjalë mund duket pastaj si propagandë, si hedhje i syve, si fushatë elektorale, si. Konfirmimi është si rezultati një komunikimi shumë intensiv dhe shpresoj shumë që në ditën vijim ne të mund të kemi një kontakt në nivel të lartë drejt për drejt me qeverinë e këtij shteti dhe aty pastaj sigurisht që gjithçka do të jetë publike sepse nuk do të jetë një kontakt sekret. Po për momentin është mirë të respektojmë këto norma të reja të vendosura nga kjo situatë ku 90% e punës bëhet me kode dhe me biseda sekrete. Po ashtu jemi duke pritur që si pas kontratës kompania Pfizer të na lejoj që të përmbyllim edhe marrëveshjen në kuptimin ta zbatojmë, se marrëveshja është e përmbyllur, po ta zbatojmë marrëveshjen me atë shtetin tjetër që solli ato dozat e para dhe që siç u kisha bërë me dije ishin vetëm 1/3 e dozave të premtuara, cilat janë gati. Mirë po, në kontratën që Pfizer i bën vëdhe tjera,
për çdo lëvizje të kësaj natyre duhet aprovimi i Pfizer-it. Ne nuk mund të aktivizojmë këtë sasi pa aprovimin e Pfizer-it. Faktikisht me ardhjën e këtyre dozave sot dhe me pasin e një qartësie për ato 20.000 doza që janë konfirmuar, ne do fillojmë shtrirjen e vaksinimit me njëherë gjatë sa jave në Vlorë dhe në Shkodër dhe po ashtu hap pas hapi varësi nga kalendari i ministrës edhe në disa pikat tjera në Elbasan, në Fier në varësi të kalendarit dhe paralelisht me vaksinimin e mjekve dhe të bluzat bardha infermier apo njerës që punojnë në urgjensën kombëtare që janë drejt për drejt në front do të bëjmë edhe fillimin e vaksinimit të më të moshuarve. Kemi të gjitha arsye të jemi të bindur që ne mund të realizojmë ende, flas për hapësirën kohore objektivin e vaksinimit plot për 14 muaj. Është vetëm çështje konfirmimi të sasive dhe disponimi të sasive, por me këtë lëvrim të kësaj periudhe parë të Pfizer do të injektojmë masivisht vaksinën dhe me shpresë që në javët në vijim do të marrim konfirmime të tjera të rëndësishme nga AstraZeneca në radhë parë, por edhe nga komunikimet që po bëjmë me disa shtete tjera amike. Kjo është pak a shumë pasqyra, do më falni për anën misterioze të bisedës, po besoj që tani edhe ju mësuat me këtë. Situata është e tillë, siç e shihni, problemi i vaksinës mbeti problem serioz në mbarë Europën, por një gjë dua t'ja u përsëris atyre që nguten të japin mend për një çështje që qartësisht nuk e kanë idenë se çfarë është, që e para kjo nuk është çështje fondesh, ne s'kemi asnjë problem fondesh, pra vaksina nuk është në ndonjë treg që pret që blerësit të shkojnë dhe ta marrin. Kjo nuk është një çështje vendesh të pasura apo të varfra, sepse faktikisht ne nuk jemi ndër vendet e pasura dhe ne kemi një kontratë me kompani dhe ne po vazhdojmë të marrim vaksina Pfizer, ju e pat ju më larg se dje, mos gabohet, që presidenti i Serbis shkoi në kufirin me Maqedoninë e Veriut me një kuti me 4.000 doza Pfizer për t'i dhënë mundësi Maqedoninë e Veriut që të filloj ato që ka ne kemi filluar më parë. Ndërkohë që Maqedoninë e Veriut nuk ka kontratë me Pfizer dhe pret një lëvrim të vaksinës kineze në ditët apo javët në vijim. Ashtu si kundër në rajonin ton, janë edhe disa vëndet tjera që nuk e kanë akoma mundësin të fillojnë vaksinimin dhe nuk kanë në horizont asnjë gjë konkrete për momentin, për fatkeq. Për fatkeq dhe sigurisht për turpin e më të mëdhenjve dhe më të pasurve të këti planeti, po themi, që mos më fusni prapë në për
sherrët pa të pa dobishme dhe të pa kërkuara me Bashkimin Evropian, që mbetet pika e referimit, që mbetet në një hall të madh në këtë aspekt. Dhe që tani më, kur gjithë tjerët po e thonë, s'ka nevojë ta them më unë atë që thash qysh në kryeterës, duke parë faktet. Jo për të dalë kundër Bashkimit Evropian, por për të thënë një të vërtet të hidhur edhe të qartë, që është krejtësisht e pa drejtë, është krejtësisht e pa justifikueshme, që popujt në këtë zonë mund mes të Europës të rrethuar nga kufit e Bashkimit Evropian, të rrinë numërojnë sa vaksina u bën Greqi, sa vaksina u bën në Itali, sa vaksina u bën në për Europë, ndërkohë që vetë presin që të bëjnë vaksinën e parë, apo, si që rasti i Shqipërisë, me drejtë duan që të bëjnë më shumë vaksinime, apo të shikojnë se si Serbia bën mira e mira vaksinime me vaksinë kineze. Serbia ka bërë zgjedhjen e vetë, nuk ka asnjë gjë këtu për diskutuar, por është mes të Europës. Dhe nëse është drejtuar Kinës në atë konjunkturë që Serbia është, kjo ka ndodhur sepse përndryshe edhe Serbia sot do ishte njësoj si ne. Kjo është situata. Tani, juve jeni të mirë pritur të bëni pyetje, dhe i sa të vinë kutit. Lajmi mirë është që nuk është një kuti, si që ishte herë në parë, se një kuti ishte dhe atje në kufirin me Serbisë dhe Maqedonisë që unë blodhë gjitha e milet, se vaksina është bërë si ari i kësaj kohë, por janë disa kuti. Edhe do vinë disa më shumë, e disa më shumë, derisa e gjithë gjëja të futet në atë hulli që unë shpresoj të futet shumë shpejt, dhe pastaj sigurisht ne do matemi me sfidën sa do jemi në gjendje të vaksinojmë ditë për ditë, dhe aty përsëri do provojmë që jemi të mirë përgatitur që t'i arrim dhe ne numrat që dëshironi dhe ju, që dëshironi gjithë, që dëshironi dhe unë. Kuptohet në kushtet kur objektivisht kemi bërë maksimum. Kemi bërë maksimum. Imaginoni, sikur sot në tishim në situatën që as kishim kontrat, as nuk dinim nga do vinin vaksinat, as kishim lajme nga Covaxi, që e kemi parapaguar që vjetë, se që do bëjë këtu. Parë se të vje këtu, pash një raport të familjeve që janë pa drita në Shtetet Bashkuara, si ata një që flasin, sot, si rezultati i studive të borës. E dini se janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, familje pa drita. Që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka krahasim gjendja e linjave që këtu ne filluam të investojmë për të parë, qysh nga koha e elektrifikimit, që janë linja të dobta në pjesë caktuar të vendit dhe që sigurisht një erë apo një stuhi i kput, i nxjerrja jashtë funksionit. Nuk ishin të gjitha shtetet në atë raport që lexova unë, nuk ishin të gjitha shtetet e Shtetet Bashkuara, dhe unë mblodha shifrat dhe ishin afro 3 milion konsumator familjar pa drita. Pa drita.
sigurisht që nga studitë e borës këto gjëra ndodhin. Siç nga studitë e borës ndodh që të bllokohet rruga. Bllokohen rrugët nga studitë e borës në çdo vend, sepse në asnjë vend nuk ka shpikur mbules plasmasi special mbi rrugë që bora të risipur kurandi bushati kthehet në skit. Ose kur kategoria e ti kthehet në skit dhe ndjehet në vrasës në potencë i atyre që qeverisin. Asnjë borpastruse deri më sot në të gjithë zinxhirin e industrisë prodhimit të borpastruseve nuk ka arritur shkenca ta bëjë që ta mbledhi borën në ajër. Ndërkohë që këtu ka pasur edhe propozime që të hidhej krip para se të binte bora. E dinit që stuhia e borës do vinte dhe pse u bllokuar rruga. Të hidhin kripën përpara. Ose këtu janë syta që të mprehtë sa që nuk e jo vetëm që e shquajnë më njerë, po ja, preken që në Shqipëri përdoren akoma lopata. Pse në Shqipëri përdoren lopata? Po çfarë përdoren? Raketa? Lopatat përdoren në çdo vend. Dhe Athina besoi e pat gjendjen që ishte. Kryeqyteti i Greqisë. Blokim nga të katër anët. Për kuriozitet, pash me shpejtësi në për pasqyra, nuk pash në një analizë apo analizë që të shprehte kështu instinkte vrastare për qeveritarët, apo që të ishte i problem i ngritur që ç'është ky shtet që lë borën që të bjerë. Ndërkohë që këtu kemi qenë për mos bërë asnjë krahasim të tepër, po kur bëj krahasime me Austrinë, me Gjermaninë, me Spanjën, me Greqinë, me vende që kanë qenë shumë shumë të përgatitura me dekada edhe vendet me fenomenin e borës shumë pranishëm me shekuj, i bëj për të thënë që kur ndodha atje, po këtu, mund të kishte ndodhur edhe këtu, që të bllokoi komplet rruga e kombit, siç ishte bllokuar autostrada numër 2 në Spanjë në janar. Mund të kishte ndodhur edhe këtu që larg qoftë humrin jetë njerëzish. Ndërkohë që në janar kërkojnë sa jetë humbura njerëzish ka në vendet e Bashkimit Evropian, jo në nga bora, nga stuhit, nga i ftohti. Fatmirësisht nuk ndodhi asgjë e tillë për rrethana të caktuara që s'kan lidhje me meritën tonë. Por ama rrugët u zhbllokuan në kohë rekord, u bën të kalueshme. Pse? Sepse u punua. Ministria në mes të borës dhe të stuhis futet në borë pastruse që të dëgjohet kur fletë. Këtu bëhet nami. Ndërkohë që ajo e shpreh vetë, thotë që në borë pastruse, po hypi, sepse ndryshe nuk dëgjohem dhe nuk, se ishte stuhi. Të hypesh në borë pastruse është keqë. Të mos shkosh, ati është keqë. Mos bësh të është keqë, me gjitha të rëndësi ka që kjo është një pakitë se zhurmshme shumë që nuk bën ligjin në Republikën e Shqipërisë. Kjo ka rëndësi. I lutem. Më përna, zotë kryeministër, Ornella Joti, gazetare nga 2 CNN. Ju bët një krahasim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të situatës në stuhia, por pavarësisht motit të keq atje, vaksinimi ka nisur në popullat. Ndërkohë që në Shqipëri, edhe këtu për shkak të motit të keq, jemi në një situatë ku
vaksinimi po ndodh vetëm tek stafet mjekësore. Zoti kryeministër, dim të themi se kur do të fillojë vaksinimi në popullsinë shqiptare, sigurisht tek sipas planit të vaksinimit nga të moshuar, nga më të moshuarit tek grupet e tjera të riskut. Dhe a kemi një shifër pavarësisht shifrave ju që përmendët, sa do të jetë, le të themi, sasia e vaksinave që do të mbri deri në fillim të pranverës, pasi ekspertët thonë që në fillim të pranverës ndoshta edhe për shkak të motit mund të kemi një ulje të përapjes infeksionit. Kemi një shifër si për Pfizer-in ashtu dhe AstraZeneca-n? Faleminderit. Edhe një krahasimi që u bën Shtetet Bashkuara ishte për të thënë që në një vend aq të zhvilluar dhe aq të pa diskutueshëm nga pikpamja e kapacitetit për të shërbyer popullit, janë afro 3 milion njerëz pa drita nga stuitet borës, dhe është një fenomen që ndodhë gjithmonë, dhe këto gjëra në fakt nuk dush nevoja fare të thunë, sëpse nuk jemi në Shqipëri në Enver Hoxhës, jemi në një Shqipëri ku në çdo telekomand ka me qindra kanale dhe në çdo mbrokull nga këto xhepave ka mundësi me marrë lajme nga gjithë bota dhe çuditërisht kur i shikojnë këta gojshturit e zëshëm në kanale, në portale, në sociale që bëjnë një zhurmë neveritshme gjërat që ndodhin më tan Shqipërisë, nuk ju bëjnë përshtypje dhe nuk ju shërben fare, që çdo gjë që ndodh në Shqipëri ta bëjnë sikur është fundi i botës, sikur është qiameti më i madh. Për këtë e solla shëmbullin, sepse është e qartë që stuitë e borës kudo dy efekte sjellin imediate, edhe në Gjermani dhe në Suedi dhe kudo dy gjëra imediate sjellin bllokim në rrugës dhe goditje të furnizimit me energji elektrike. Është gjëja imediate. Kuptohet që kapacitetet reaguese janë ato që përcaktojnë pastaj eficiencën e shërbimit. Dhe unë besoj që nëse krahasojmë sot situatën e asaj studie që ishte vërtet shumë e fort me situatat pasërën e zborës, jo shumë larkë, shumë pak vite më parë dhe më tutje, në kohë, s'ka krahasim. Merrni kronikat tuaja, ju i keni raportuar, ju keni qenë në teren, dhe nxirini makinat që bënin patinazh ose ski në rrugën e kombit kthyer në pista akulli, ose në rrugë tjera ku doni. Sigurisht që Shtetet Bashkuara të Amerikës po vaksinojnë. Pa tjetër, janë vëndi ku është prodhuar vaksina, Gjan. Janë vëndi ku është prodhuar vaksina, janë vëndi që ka rezidencën qëndrore të Pfizerit, janë vëndi që kanë nxjerrë urdhër ekzekutiv të presidentit që deri kur të mbarojë vaksinimi amerikanëve, s'ka vaksina për tjerë. A i dini ju në i formë se si mund të përballohet një krahasim i tillë? Po ndërkohë, me drejtë ju shikoni Shtetet e Bashkuara të Amerikës që po bëjnë vaksinim masiv, ndërsa unë shikoj rajonin. Në këtë lagjen tonë këtu në mes të Europës, jemi vetëm ne dhe Serbia që kemi kontratë dhe që sidoqoftë po bëjmë vaksinim. Numrat e Serbisë janë shumë të lartë sot, për shkak se Serbia ka marë vaksinën kineze, që ka bërë një zgjedhje që unë asë nuk e diskutoj, asë nuk e gjykoj, asë nuk e shoh, janë fare neutral. Por nuk është zgjedhja jonë kjo, dhe edhe si kur t'ishte zgjedhja jonë, duhet të kuptoni që edhe vaksinën kineze nuk është në një treg që shkon blihet. Është edhe ajo, jo e letë për t'u marë, dhe edhe ata që duan të marrin, duhet presin për i kod gjatë, nuk e marrin aq kollaj. Por ne vazhdojmë të besojmë që jemi në hapat e duhur
me përjashtim të faktit që patëm një sfazim në kohë për i disa javësh, si rezultati blokimit të përgjithshëm që bëri Pfizer-i për gjithë Europën, jo për ne. Përsa i përket shtresave të popullsisë, e thash që do fillojmë në javët e ardhshme, paralelisht me vaksinimin e mjekëve dhe infermierëve, edhe vaksinimin tek më të moshuarit. Do fillojmë me shtëpitë e më të moshuarve, ndërkohë që edhe për të sensibilizuar, edhe për të respektuar, po themi, disa që hynë tek kategoria e parë e më të moshuarve dhe që i kanë dhënë këtij vendi jo pak, do të bëjmë edhe vaksinim të një pjesë të tyre. Njerëz me njerëz cilët nuk duhet i kujtojmë për sa shumë dhanë thjesht kur ndahen nga kjo botë. Dhe që kemi detyrimin që t'i ruajmë aq sa mundemi dhe aq sa kemi ndorë, ne t'i ruajmë sepse ne nuk jemi Zoti. Dhe sigurisht që me ardhjen e dozave tjera do të shtrihemi paralelisht. Rëndësi ka që me mjekët dhe me infermierët, me çfarë do të marrim, që është e garantuar dhe e konfirmuar, mbyllet komplet, dhe ndërkohë fillojmë edhe me më të moshuarit. Mëmbërmas zëtë kërëministër, rëkës gjithë që njës 24. Zëtë kërëministër, ju e preket edhe pak qështë në vaksinës kineze, e thatë se edhe për marrën në vaksinës kineze duhet në kohë, duhet negociata. Por, mos ndoshta orientimi drejt vaksinave të një përëndimore Pfizerit, negociatat me AstraZeneca, është një vendim ndoshta më shumë geopolitik? Për një të. Në base, por ne kemi, pra në base mund të interpretohet dhe këshu, por ne kemi qënë qysh fillim dhe vazhdojmë të jemi shumë qartë që ne ndjekim ato që është korniza ku ne ndjehemi pjesë dhe ku ne duam të integrohemi e plotësisht, që është korniza e Bashkimit Evropian, dhe mos haroni dhe një tjetër, që Sinovaku nuk është i aprovuar nga... Nuk është i aprovuar. Kështu që në këto kushte, ne mendojmë që nuk jemi asë në pozicionin që duhet ndjehemi që kemi humbur një shans apo një kohë, sepse përsëri po ju them që edhe vaksinë kineze e kërkojnë shumë shtete. Nuk është se kineze po presin që hajde kush për në kërko. Dhe nuk diskutohet që e parë në aspektin e mardhënjeve, ne sigurisht që mund të bënim këtë përqapje, në base mund të duhet të bëjmë në një moment dytë, nuk e preshtoj, por nuk do doja që të bënim, sepse do të ishte shumë e rënd kjo për Bashkimin Evropian. Për Bashkimin Evropian do të ishte shumë e rënd. Për mua, mendoj që ishte shumë e rënd që Maqedonia e Veriut u detyrua, jo se bëri një zgjedhje të lirë mes disa vaksinave, po u detyrua që t'i drejtohet Kinës për të marrë vaksinën kineze. Ishte e rënd jo për Maqedoninë e Veriut, po për Bashkimin Evropian. Ashtu si kundër është e rëndë për Bashkimin Evropian që Serbia është në gjendje të çojë 4000 vaksina Pfizer në Maqedoninë e Veriut, dhe Bashkimi Evropian akoma sot që flasim s'është në gjendje të shpërndajë nga një kuti në të gjithë vendet e rajonit për të thënë mos më bëj të flas më shumë, të lutem.
Mirë më rëma, si Dorela Top Channel. Në fakt, nëse krahasojmë shifrat e popullsisë në krahasim me numrin e të infektuarve, në Shqipëri shifrat janë të larta, njësoj si ndoshta edhe në Greqi, gjithnjë nëse krahasojmë me numrin e popullsisë. Greqia, vëndu i mëshin, ka marrë vendimin që në qytetet të caktuara të vendosi dhe karantinën në ato që i konsideron se zonat kuqe, ndërsa në Shqipëri aludohet se është ngushtuar numri i orës policore, me gjitha të ne nuk futemi në një karantin, kjo për shkak se polirohet pak nga që zgjedhjet janë pranë, apo? You hear? Greqia ka vendosur në qytetet të caktuara, zonë të kuqe dhe janë në karantinë disa qytete në vendin fqinë, kjo për shkak të numrit të lartë të infektuarve. Ndërsa në Shqipëri, numri vion të jeti lartë të infektuarve dhe procesi i vaksinimit vion, me gjitha të është ngushtuar ora policore, por nuk është marrë një vendim nga ekspertët nëse mundet që vendi ynë të futet në karantinë apo jo. A rrezikojmë ne diçka të tillë? A keni biseduar ju me ta dhe a është e vërtetë ashtu siç aludohet se kjo liri dhe mosfutja e vendit në karantinë vjen për shkak se zgjedhjet janë pranë? Kush aludon këtë? S'kam dëgjuar këtë që liria është për zgjedhjet. Shëndeti është mbi zgjedhjet dhe mbi gjithçka tjetër. Por ne besojmë që në kushtet që jemi sot për sot, nëse mbajmë këtë ekuilibër, nuk kemi nevojë të karantinohemi. Për një mjenjë arsye që i kam dëgjuar me shumë vëmendje edhe nga ekspertët tanë dhe i kam dëgjuar me shumë vëmendje edhe nga të tjerë, me të cilët komunikoj për të mësuar, se unë jam ekspert i kësaj fushe, dhe ndërkohë gjithnjë më shumë po fiton teren shqetësimi i një tjetër pandemie që është pandemia psiqike. Është reale kjo, nuk është përqeshur, është reale. Që do të thotë i efekteve traumatike të gjithë kësaj kohe dhe të gjithë këtyre shtrëngimeve, ndryshimeve, shqetësimeve tek psiqika e kësaj dynjaje. Dhe e treta, do të kemi parasysh një gjë tjetër. Kur Greqia mbyll ose kur një vend i Bashkimit Evropian mbyll, ka një konton thonjza europiane që përgjigjet. Janë të gjitha komponentë që ne duhet i marrim në konsiderat. Sepse shkollajt themi që hajta mbyllim, por pse duhet mbyllim? Për çfarë arsye? Nëse numrat që ndrojnë në ekuilibër brenda parashikueshmërisë dhe nëse spitalet vazhdojnë shërbejnë brënda skenarëve të parashikuar, atëre jeta duhet vazhdoj me ato masa kufizuese që kemi përcaktuar, në mënyrë që njerëzit të marrin frymë, në mënyrë që njerëzit të kryen dhe veprimet e tyre sociale, të kufizuar apo si të qoftë të kryen, në mënyrë që fëmijët të vazhdojnë të shkojnë në shkollë, në mënyrë që të rinjtë të vazhdojnë të shkojnë në shkollë, pra duhet i kemi parasysh gjitha ato. Dhe prandaj arsyetimi i ekspertëve tanë, i komitetit tonë teknik, është tërësor, nuk është thjesht një arsyetim mekanik që po mirë dakord, hajde ta mbyllim. Sigurisht që në qoftë se njerëzit nuk do kufizohen, nuk do vënë maskën kur dalin nga shtëpia, nuk do respektojnë ato rregulla minimale, atëre pa tjetër që ora policore të shkoj duke u ullur dhe kufizimi të shkoj duke u rritur. Dhe larkë qoftë që duhet që të bëhet edhe njëherë një karantinimi përgjithshëm, edhe sikur jo zgjedhje, po dhe sikur ditë votimi tjetë. Firun të thotë tani që të spekulohet që plani i fshetit Ramës karantinë për kuti të votimit, se nuk është absolutisht kjo ideja, po flasë
në rrethanat që jemi. Pra duhet i kemi parasysh të gjitha këto dhe sigurisht të shohim më pas hapi dinamikën. Dinamika sot ne na lejon që mendojmë që jemi në ekuilibër. Se gjithmonë duhet të kemi parasysh të gjitha ekuilibrat. Se nuk mund të jetë ilaçi më i dëmshëm se sa smundja vetë. Se pasaj nuk kam asnjë kuptim. Dhe ne na duhet që ti krijojmë njerëz që mund të shkojnë në punë, ti krijojmë mundësi të marrin frymë, ti krijojmë njerëz që mund të dalin, të marrin ajër. Nëse shikoni studimet e fundit, janë alarmante përsa i përket efekteve psikologjike dhe rëndimit të psiqikës të kësaj dynjaje nga gjithë kjo histori kufizimesh dhe traumash të dukshme dhe padukshme. Duhet të vazhdojmë të qëndrojmë në ekuilibër dhe se cili të japi sigurisht kontributin e vet. Mirëmbrëma, Dorina nga Euronews Albania. Ju në fakt javën e kaluar keni deklaruar se do të nisni një reformë në sistemin shëndetësor, ato të autonomisë së spitaleve. Por a mendoni se mjafton kjo reformë apo duhet edhe një reformë e thellë për të larguar kështu rrëshfetjen në shëndetësi, ku në momentin që flasim në fakt ka qytetarë që u duhet të marrin edhe kredi për të paguar operacionet. Si dhe kam dhe një pyetje të dytë për zonjën ministër, a kemi ne një kalendar të saktë datash se kur do të vinë vaksinat në Shqipëri sa i përket kontratës që kemi me kompaninë Pfizer? Faleminderit. Nuk e di, më thënë qytetarë që marrin kredi për të paguar operacionet. Marrë shkas në fakt edhe nga rastet e fundit të spitaleve COVID ku kanë dalë edhe përgjime sa i përket edhe parave që qytetarët duhet të paguajnë për të marrë një shërbim shëndetësor. A mendoni pra se reforma që ju keni publikuar në fakt javën e kaluar që do të nisim një autonomi në spitale apo duhet edhe një reformë edhe më e thellë për të larguar pikërisht rrëshfetjen në shëndetësi? Kush është kjo, cila është kjo reformë më e thellë? Për shkak apo e thua thjesht pse duhet thënë një gjë më e thellë? Kuptova. E para njëherë lajmi i mirë është që ka shenja shumë inkurajuese të funksionimit, të fillimit funksionimit të institucioneve të drejtësisë së re, dhe këtu i referohem rastit të atij mjekut liberal të djathtë që e paska futur Edi Rama në burg, sikundër ai u shpreh fatkeqësisht. Shumë fatkeqësisht. Dhe nga ana tjetër lajmi i mirë është që denoncimet funksionojnë. Kështu që unë do isha i lumtur të shikoja çdo ditë denoncime dhe jo llafe. Që llafe që ndyjnë të gjitha bluzat e bardha dhe që bëjnë pis mjek dhe infermierë që janë heronjë, duan apo s'duan ata që bëjnë të llafe. Unë jam i bindur që thirrja apo doktori në fjalë, liberali i djathtë që ishte edhe shef pavioni për vështirave, që tregon qartë që ne smejmë me djathët majtë por respektojmë profesionin, të mos ishin të vetmit, por të vazhdojnë të vijen për para përgjithsisë. Por, si ndodh kjo? Si bëhet kjo? Kjo bëhet në të dyja shinat. Njëra shina është që sistemi duhet të vazhdoj të forcohet. Dhe reforma që unë kam thënë, është reforma e duhur, dhe është e thellë sa s'ka, sepse ndryshon komplet mënyrën e menaxhimit të fondeve dhe të spitaleve dhe të vlerësimit përbrenda sistemit, gjë që është e konfirmuar nga një model suksesi në shumë vende, por le të marrim Turqinë, që e ka pas problemin e tireve, edhe problemin e këtyre shefëve të pavionit
e këti lloj shefi pavioni një problem shumë të madh. Turqia. E ka pasi problem shumë të madh. Dhe Turqia ka bërë një kapërcim epokal, duke ndjekur të njëjtën rrugë që po ndjekim ne, sepse ne e kemi mësuar duke parë Turqinë dhe duke parë vendet tjera. Nuk mund të bësh dot reformë të thellë, si që është autonomia spitalore, kur s'ke ilaçe, kur s'ke batanie, kur s'ke uniforma për mjekët dhe për infermierët, kur s'ke banjo në për spitale, kur s'ke ngroje, kur s'ke spitale, faktikisht, si që ishte realiteti. Nuk mund të bështë. Duhet të ndërtosh infrastrukturën, duhet të ndërtosh gjithë zinxhirët e shërbimit, dhe pastaj kalon në fazën tjetër, dhe për këtë ne jemi gati tani. Janë fazat të ndara. Dhe kjo bën që, qa bën kjo? Kjo bën që mjeku dhe infermieri në spitalin publik të jenë si në pronën e tyre, që do thotë të jenë maksimalisht të motivuar që të performojnë në power-ar, sepse nga mënyra se si ndryshon menaxhimi financiar, paga si pas performancës ju rritet shumë. Dhe natyrisht që pagat ne kemi rritur jo pak, por nuk janë të mjaftushme. Por nga ana tjetër, mënyra si funksionon autonomia spitalore bën që edhe kontrolli mbi të gjithë performancën e trupës të jetë shumë më i fortë dhe fenomene tilla të reduktohen në mënyrë drastike. Ama shina tjetër është denoncimi. Qytetarët që janë të vënë përpara tires duhet bëjë një zgjedhje shumë të qartë dhe shumë të drejtë. Që në vend se të shkojnë mbas tires e kanë kontaktin deri në nivelin më të lartë për të vënë alarmin, që nga unë tek ministria, tek drejtori i spitalit, tek policia, tek prokuroria, apo tek media. Tek mediat investigative, apo jo investigative. Se është e sigur që numrin tuaj, kujdo këtu, mund të gjenë. Dhe mund gjenë dhe shumë numra tjerë gazetarës dhe medias, dhe është sigur që cila do nga ju, nëse merë një mesaj tillë, do vjetë në lëvizje vetë vetiu, nuk do thotë po e fshisë se kam pun tjera, po o do vjetë në lëvizje vetë, o do ja qojë diku tjetër, dhe këshu të kryohet një ambjent mbytës për këto lloj monstrash që nuk duhen lënë që të fryen, duke pirë gjakun realisht të njerëzve që janë aty për të marrë shërbim, por duhen shtypur. Dhe reforma dhe sistemi është ajo që unë besoj. Por, ndërkohë që sistemi kërkon kohën e vetë për të ndërtuar, shina tjetër është e pazëvendësueshme. Dhe janë dy lajme fantastike, sepse tiret kanë ekzistuar historikisht, nuk janë fenomenet sotme. Dhe kanë qenë më shumë se që janë sot, që t'jemi të qartë. Por sot është një kohë tjetër, fatmirësisht në këtë aspekt, ku rrugët e komunikimit janë eksponencialisht më të shumë dhe më të aksesueshme nga të gjithë, ku çdo njëri ka një spion në xhep edhe e përdor për të komunikuar atë që po i ndodh, dhe pa tjetër që ku media ka gatishmërinë që në këtë aspekt të veprojë. Kështu që unë jam besim plot që rruga është e duhura dhe betejë është një betejë që nuk mbaron kaq kollaj. Nuk mbaron kaq kollaj. Është një betejë që do kohën e vet. Herë, përsa i përket të pyetjes tuaj në lidhje me kalendarin e ardhjes së vaksinave në terma mujor, lejoni që të them që ne kemi punuar dhe vjojnë punojmë dhe pse kemi një kontrat e cila
ka një kalendar për aprak, kemi dhe vijojmë bëjmë kontakte me kompaninë Pfizer, përsa i përket dozave të vaksinave, ju e dini që në të gjithë botën ka patur një shtyrje, por ne arritëm që të mos lëviznim nga dozat e parashikuara pra për 2-3 mujorin e parë të vitit. Do të kemi, duke filluar nga java ardhshme, dhe një sasi rreth 8000 dozash, të cilat vijnë, e më pas duke filluar nga data 1 mars dhe data 15 mars, ku, ashtu si kurse e kemi thënë, do të vinë pra 20.000 dozat në totalë, pra të seri së parë të Pfizerit. Kjo nuk do të thotë që i kemi ndalur me kaq përpjekje, pasi jemi duke komunikuar me Pfizerin për të vijuar me kalendarin e dozave të ardhshme. Paralelisht, nga instrumenti COVAX-it, ku ashtu si kurse jeni të informuar, kemi bërë dhe parapagimin tashmë para disa muajsh, kemi marrë një përgjigje pozitive, përsa i përket dritares parë, ku janë 141.000 doza AstraZeneca të planifikuara për Shqiprin për të ardhur në trembujorin e parë dhe trembujorin e dytë të këtij viti. Në trembujorin e parë, nga këto 141.000 doza, do të vinë 25% deri 35% e tyre. Vlerësohet që këto doza do të vinë në muajin pra mars, pra nga java e 2 të marsit në javën e 4 të marsit, dhe më pas, nga prilli, do të vinë dhe dozat pra të tjera. Sigurisht që përpjekjet tona, ashtu si kurse dhe kryeministri ju a bëri të ditur, po vijojnë edhe me shtete të cilat jemi në komunikim pra periodik për të patur pra mundësin për të lidhur kontrata direkte, dhe pa dyshim që përpjekjet tona do të vazhdojmë për të patur sa më shpejt dozat e kontraktuara dhe të parapaguara në Shqipëri në mënyrë që të vijojmë me kalendarin ton të vaksinimit. Dhe për të rikthyer një moment vetëm kalendarit të vaksinimit dhe programit ton, ne do t'i qëndrojmë besnik këtij programi, por duhet të themi dhe duhet të kuptojmë mirë se edhe në varësi të llojeve të vaksinave që ne blejmë, sigurisht ky kalendar do të jetë dhe fleksibël dhe i adaptueshëm në varësi të llojit të vaksinës dhe në varësi të prioriteteve që ne tashmë kemi vendosur. Faleminderit. Mirë, duke qenë se kalamajt në mbritën, të dalim të presim dhe po e mbyll duke thënë këtë që e para të gjitha gjërat që ne themi kur vjen puna për kaqe, aqe, aqe, kaqe, janë si që janë sot, tani që flasim. Por, si që në mësoj muaj shkuar, në këtë rrug ka të papritura që zvarë nga ne. Ajo që tha ministra për COVAX-in, është si që sot, po, hajde gjeje, si që do me thënë 25 dhe 30% tani, pas taj më vonë, kështu që të gjitha meri me rezervë. Qka nuk ka për të marrë me rezervë, është që ne jemi intensivisht në komunikim për të garantuar një mas të konsiderushme, shumë të konsiderushme e vaksinash, që të hymë në një vaksinim masiv, më herët se sa vonë, dhe që të jemi në një ritëm shumë të lartë, njësoj si Serbia me që e kemi në rajon, apo njësoj si Greqia me që e kemi në anën tjetër, pa humbur kohë. Pra, ne duam që kurba të shkojë në crescendo, po punojmë për këtë realisht ditë natë, realisht jo metaforikisht, po realisht ditë natë, sepse kur zëgjumi këta anë të botës, është ajo ana tjetër që është akoma zgjuar, edhe nga të gjitha anët me kontaktet, me komunikimet e tjera tjera. Kemi arsye të jemi optimist, jo kotë, kemi arsye të jemi optimist, shpresoj që këtë javë të kemi lajme të reja konfirmuese definitivisht, ose javën tjetër, po gjitha këto janë si që janë sot, pa pritur pa kujtuar nesër, gjithë shka mund ndryshoj, sepse është bërë kjo punë të mamë si ato bursat që i njitën e bijen edhe si ato rrugët e arit në Alaskë. Shqo që e rëndësishme është që
vazhdojmë vaksinojmë, që ta mbyllim komplet gjithë trupën e mjekëve dhe infermierëve, që të fillojmë me më të moshuarit, dhe pastaj, këtu jemi, do t'ju japim informacion, si që është informacioni, pastaj kush nuk do të besoj, ose kush do të hedhi vickla e të shesit dëngla, jo po fushata, jo po propaganda, jo po kaq, e jo po aq, këto ne nuk i ndalojmë dot, këto nuk i ndalojmë dot, siç nuk ndalojmë dot Andi Bushatin që të ketë tundimin që të kryejë një vrasje. Si kundër u shpreh. Faleminderit.